Elvis, cilat janë të rejat më të fundit që na vinë pas operacionit pritësi, I cili u bëj ditur ditën e djeshme me arrestimin e Kristian Cenajt për vrasjen e adoleshentit Mariglen Gjonajt. Ke arritur të kontaktosh qoftë edhe me familjarët, cilat kanë qenë reagimet e tyre? Në fakt, Kristian Cenaj po vazhdon të mbahet në ambientet e paraburgimit në komisariatin e policisë Kurbinit, deri më tani që ne flasim, ai ka mbajtur qëndrim mohues në lidhje me akuzën e ngritur ndaj tij për vrasjen e 16-vjeçarit Mariglen Gjonaj me qëllim grabitjen, duke qenë se ky I fundit ditën e ngjarjes kishte sende me vlerë me vete si orë Rolex apo edhe varëse ari, ndërkohë që nga ana e familjarëve nuk ka patur asnjë reagim. Ne kemi tentuar që të kontaktojmë ditën e sotme për të marrë një prononcim në lidhje me zbardhjen e kësaj ngjarje nga ana e policisë në bashkëpunim me prokurorinë e Kurbinit, por ata kanë vendosur që ta kalojnë në heshtje pikërisht këtë ngjarje të zbardhjen e kësaj ngjarje, pavarësisht se kanë pritur gjatë dhe kanë kërkuar në vazhdimsi që të vendoset drejtësi. Nga ana tjetër, nga hetimet e deri tanishme ose më saktë deri në këtë fazë hetimesh, policia bën me dije se Kristian Cenaj ka vepruar I vetëm për të kryer krimin, ende nuk dihet nëse e ka ekzekutuar me armë zjarri Mariglen Gjonajt apo e ka goditur me sende të forta. Kjo mbetet për të parë pasi edhe ati ekspertimit, pra ende nuk e tregon diçka të tillë, po kryen ekzaminime të tjera. Nga ana tjetër, ai përlet që dal në gjykatën e Kurbinit ditën e nesër, me mendohet që të zhvillohet edhe masa e sigurisë ndaj tij. Akuza e ngritur është gabitjes me vjedhjes, më falni, me pasojë e vdekjen, ndërkohë që në para togave të zeza duhet parë pra nëse ai do të japë ndonjë deklarim ose në lidhje me këtë ngjarje, pasi siç e thash deri tani që ne flasim, ai ka mohuar që të ketë lidhje me krimin, por vetë prokurori I çështjes Bardhëlshehu, I cili ka hetuar për shumë muaj këtë çështje, ka bërë me dije se ka prova të mjaftueshme që e implikojnë Kristian Cenaj në vrasjen e Mariglen Gjonajt.